një mesaj i yti për gjitha ata persona që nështë edhe jenë të prekur për kësoj së mundje poshtu dhe për familjet e tyre. Mosta humbin durimin, vullnetin, sepse kemi njerës mirë edhe mund të ndihmojmë një tjetër të bujë. Fillimisht do doja t'i falenderoja disa nga mishë, si me thonë, nëse mundem. Duke fillu nga Eliza Hoxha, Fatmir Spahiu, Bufi, Juve, edhe është gjithë njerës që nga kanë bështetë. Pa ta, dhe pa Juve mediat, sigurisht do t'ishte shumë e vështirë ose e pa mundur. Ata kanë qenë lokomotive gjithë këti eventi. Unë t'ishtë jam numër, si me thonë, ata. Vagon. E vagon, ata janë lokomotiva. Kështu që ju jam shumë mirë njësë. Unë i kam thonë, nusën e kam somatologë. I kam thonë, do të punosh gjithë jetën, mi jam regullu dhe njerëzve pa pare kur t'kthesh. Edhe kom i bu ato, pa tjetër. Edhe po, më starojmë që jeta vazhdojmë, kështu që ajo kom e u këty, edhe kom i regullu këtë dhëmët. Mu s'ka nevoj, kom nevoj o ne, po e gjej dikën tjetër, nuk po du me rëndu ma shumë. Po edhe një mesar në fund për gjithë. Po, atëherë, sikur se gjdo smundje, edhe kjo kërkon një moral të fort, një mendim pozitiv, vazhdimisht, kjo smundje ka të bajnë 50% me bazën psiqike. Kuptimin që nëse mendërisht, psiqikisht që ndroni fort, 50% është e letësu në puna, shumë ma e kollajshme, shumë ma e letë. Nëse njeri ju e shëtit mendjen për keq, vështirësohen punët, komplikohen punët. Dhe mundësisht njerës të letë bajnë kontrola sistematike. O shumë ma e letë kur trajtohet një smundje cila është diagnosifiku stadet të hershme. Amerikanët kanë bërë studime, hullumtime, kanë arritë në konkluzion që $1 i investum në preventiv i kursen $3. Në rrasë se miremi me preventive në mjekësi, përveç që kushton shumë ma pak, ka shumë ma pak maltretime, ka shumë ma pak mundime, kumbje kohë, që të gjashë shumë ma e letë, shumë ma e thjeshtë. I falenderit gjithve, i uroj shëndet, edhe gjithë atyre që kam probleme me shëndet, i uroj kalim sa ma të shpejt e shërim plotë. Faleminderit shumë. Jenit mirë pritur. Unë do t'jem aty. Edhe nuk i kom pa veprat, i kom pa në bas të fotografive, po do t'jem aty gjithë se si.